nga gjiret më të bukura dhe më misterioze të Bregdetit shqiptar, mbart një të kaluar që për shumë vite është mbajtur larg syrit të publikut. Në thellësi të këtij vendi piktoresk që ndodhet pranë qytetit të Himarës, ndodhet një ndër objektet më sekrete të periudhës komuniste në Shqipëri, baza ushtarake. Një bunker gjigant i ndërtuar për të fshehur në ndecet e flotës shqiptare dhe për të mbrojtur një pjesë të rëndësishme të brigjeve nga një kërcënim hipotetik i armatosur nga deti. Historia e kësaj baze ushtarake fillon në vitet 1960, kur regjimi i Enver Hoxhës kishte vendosur të forconte aftësitë mbrojtëse të vendit përballë një agresioni të mundshëm nga NATO, Jugoslavia apo Bashkimi Sovjetik, që në atë kohë ishte kthyer nga aleat në një armik. I frymëzuar nga koncepti i mbrojtjes totale dhe paranoja e infiltrimit të huaj, Enver Hoxha urdhëroi ndërtimin e qindra bunkerëve në të gjithë vendin. Por ndër projektet më ambicioze ishte edhe krijimi një baze të fshehtëtare, e ndërtuar në mënyrë që i ngjante strukturave të nënujshme të përdorura nga Bashkimi Sovjetik. Për ndërtimin e bazës në Porto Palermo u angazhuan inxhinierët më të aftë ushtarak të kohës dhe një pjesë e konsiderueshme e ndërtimit u realizua me ndihmën e teknikëve dhe specialistëve kinezë. Pasi në atë periudhë, Shqipëria kishte lidhur një aleancë të ngushtë ushtarake dhe ideologjike me Kinën komuniste. Baza është ndërtuar brenda një mali gëlqeror që shtrihet përgjatë gjirit, ku një tunel i gjatë afro 650 metra është gdhendur në brendësitë e shkëmbit për të strahuar në ndecet, të cilët mund të hynin dhe dilnin nga baza pa u vënë re nga satelitët spiun apo aeroplanët zbulues. Brenda bunkerit ndodhen disa mjedise të ndara që shërbenin si komanda, dhoma operative, depo, magazina, vend qëndrimi për ekuipazhin dhe dhoma të posaçme për armatime. Një nga karakteristikat më të veçanta të kësaj baze është ajo që është projektuar të jetë mbrojtur nga një sulm bërthamor i kufizuar, fal trashëgimisë së mureve dhe thellësisë në të cilën ndodhet. Baza kishte dalje sekrete, sisteme ventilimi të pavarura dhe rezervuar me furnizim ujë dhe karburanti që lejonin strehimin e një grupi të tërë ushtarakësh për disa javë, edhe nëse vendi do ndodhej në një rrethim apo një bombardim. Por ajo që e bën këtë bazë edhe më enigmatike është mungesa e plotë e dokumentacionit publik për ndërtimin dhe funksionimin e saj. Shumë nga të dhënat u shkatërruan ose u klasifikuan si tepër sekrete në fund të viteve 80, kur regjimi nisi të përjetoj lëkundjet e fundit. Një pjesë e mirë e ushtarëve dhe oficerëve që kanë shërbyer aty kanë preferuar të mos flasin, ose kanë dhënë vetëm dëshmi të pjesshme, duke ruajtur misterin që ende rrethon këtë objekt. Ajo që dihet me siguri është se baza u përdor për të strahuar në ndecet e vogla të prodhimit sovjetik të klasit Whiskey, të cilat Shqipëria i kishte marrë në fund të viteve 50 si pjesë e ndihmës ushtarake nga Bashkimi Sovjetik. Këto nëndece ishin mjete relativisht të vogla por efektive për patrullimin në ujërat e detit Adriatik dhe Jon, dhe mund të pajiseshin me torpedo dhe armatim të lehtë kundër anijeve. Nga Porto Palermo, në ndecet mund të niseshin operacione zbulimi apo misione të fshehta përgjatë Bregdetit italian apo drejt Jugosllavisë. Megjithse shumë prej këtyre operacioneve mbetën në fazën e përgatitjes, pasi Shqipëria ruajti një pozicion relativisht mbrojtës gjatë gjithë periudhës së luftës së ftohtë. Baza ishte e ruajtur nga trupat të zgjedhura të ushtrisë shqiptare dhe hyrja në të ishte ndaluar për çdo që nuk kishte autorizim të posaçëm. Rreth saj u vendosën sistemet më moderne të kohës për zbulim, kamera termike dhe radar, dhe thuhet se çdo lëvizje në zonën përreth vëzhgoi me saktësi milimetrike. Zona përreth ishte shpallur si zonë ndaluar dhe qindra civile u zhvendosën për t'i hapur rrugë ndërtimit të strukturës. Sot, megjithse baza nuk është më aktive në funksionin ushtarak që kishte dikur, misteret që i rrethojnë vazhdojnë të zgjojnë kurreshtin e historianëve, studiuesve dhe turistëve. Shumë janë përpjekur të hyjnë në brendësi të bunkerit, por hyrja zyrtarisht mbetet e kufizuar, ndërkohë që një pjesë e strukturës është degraduar për shkak të mungesës së mirëmbajtjes. Gjithsesi, për shumë shqiptar kjo bazë nuk është thjesht një objekt ushtarak i braktisur, por një simbol i një epoke të izoluar, të frikshme dhe të mbështetur mbi frikën e një lufte që, për fat, nuk ndodhi kurrë.
Ka teori që sugjerojnë se gjatë viteve 70 deri në vitet e fundit të komunizmit, brenda bazës janë zhvilluar dhe eksperimente të veçanta ushtarake, si testimet e armëve të zërit, përdorimi i teknologjive kineze për mbrojtje elektromagnetike, apo edhe trajnime të njësive të veçanta në kushte të izolimit ekstrem. Këto teori nuk janë provuar asnjëherë zyrtarisht, por fakti që asnjë dokument zyrtar i hapur nuk ekziston mbi ndërtimin dhe operimin e bazës, e le të hapur terrenin për spekulime. Disa ish oficerë të ushtrisë shqiptare kanë pohuar në intervista anonime se baza ka pasur dalje të fshehta në ujore që shkonin deri në zonën e Llogaras, apo që kishte tunele lidhëse me pika të tjera të fshehta të Bregdetit shqiptar, duke ngritur dyshime mbi një rrjet të tërë infrastrukturësh të nëndeshme që nuk janë zbuluar kurrë. Një fakt interesant është se edhe pas rënies së regjimit komunist, baza nuk u bë menjëherë publike dhe mbeti për vite me radhë nën kontrollin e ushtrisë, ndërsa hyrja e saj u monitorua rregullisht nga forcat armatosura. Në vitet 2000, interesimi për këtë objekt nisi të rritej, si nga agjensitë turistike që kërkonin të promovonin një atraksion unik, ashtu edhe nga historianët dhe analistët ushtarak që kërkonin të rindërtonin mozaikun e munguar të një historie të errët dhe të mbuluar nga heshtja. Porto Palermo nuk është vetëm një vend turistik i bukur, por një dëshmi e heshtur e paranojës së një regjimi që i kishte kthyer gjithë vendin në një bunker. Nëse muret e saj do të kishin zë, me siguri do të rrëfenin historitë e fshehta të marinarëve që jetonin në errësirë, të komandantëve që planifikonin luftra që nuk ndodhën kurrë, dhe të një vendi që jetonte në ankth të përhershëm nga një armik që ndoshta nuk ekzistonte. Pyetja mbetet: çfarë ndodhte realisht brenda atij bunkeri? Dhe çfarë sekretesh vazhdon të ruaj sot ai mali i heshtur që qëndron mbi Porto Palermon, midis legjendës dhe së vërtetës, derisa arkivat të hapen dhe të dalin në dritë dokumentet e fshehta të kohës së komunizmit, Porto Palermo do të mbetet një enigme pa zgjidhur në historinë ushtarake dhe politike të Shqipërisë.